Słuchajcie, tak, ja mi zadanie rezultaty. Hajde, kuna miałą Manchester, Chelsea. Chelsea, tiepia 2-0. Krrk, opa, 2-0. Inter, Barcelona. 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 Futia 3-0. 3-0. Po. Hajde. Przez. Szumę do Barcelona, si do Mosad Ibrahimovic, czy for morszulaj. Met par pepo. Kusaj. Dana. Tranona, mentum, len masti. Real Madrid, Milan. Paj, Real Madrid, Milan, szkruje 2-0. Ty, koko, ale nie, to ja się umdeł, więc ja mnie wtyłem. Czy, powiem. Leon, Bayern, Germanit. A, Germanit, Germanit. Papa. 2-0. 2-0, co się da? Germanit, szumna kamienie. German kancel mi sztok. Bili fumina, tyś ma dajit, który ja zjeba, że dajit. Haj, dajit, łatroj. Mier, mier. Co? Pa, 2-0. 2-0, kark. W Germany 2. Pa, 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 dzień, gorz Germany. Stuttgart, Olympiakos, czyli ta Grefin. Ku Grek, po Grek, kur skandit me ljudi. Prap Germany futja, prap futja 2-0. Ka pra, e s'pona pra nërë kur gjithu me. A, e si s'kon qërëm. Qashtë, edhe në fund që tu ke Arsenal, Fulham. Futja që ti Fulhamin. Qysh Fulham? Që e ti thonë? Fulham, po ham! Po Fulham, hajtë se s'ka gojle, hajtë futja që ati. Futja, futja, po, so? Pa i 2-0. 2-0. Masi ko ka Fulham. Po Fulham, me ti kivin, fut. Pse nuk fojt që kujna ka trija, tere fute me fute një gremë, po pak si tarë kumë ka që u gjuti. Unë e për mirë vetën shumë mirë, ty pse e plak s'kom fajë. Hajtë e që ma shpet me supë, po se sa kemi në këtu. Sa mi shti? Tja bërë janë 120 euro. 120 euro. Shti një po kukurreci jenë tani? Uare. Vajti, e, shka pa ta mërmenja. Po më zdele o bob me pagu se nona nuk nga len me këqyur serialin, veç futbol këqyur. Qëfar seriali me? Po është kë gëmyshi është sa. Gëmyshi? Ku që ka pukëqyjo kjo? Qa pukëqyjo? Kretë rëspijat lujnë aty. Ku? Në seriali. I ndrojnë her një burë, her tjetërin. Ku? Qësh me po pukëqyjo ato rëspija? Nuk e din asë me kondë e kanë djallin. Asë qikën asë. Më së ma keshë. Sa tjo mune gjallë? Ska asë serial veç futbol në këtë shki ka bukëqyrë. Qashtu për e grumë për shrazutën, je bon si komandant. E, për që si në kohë, me ma marë primatit muë. Ty nesu në e shahun e takti. E, po ta komandë se bolle ki pasti, kër i ki pasti flok talasa. E, taroza, kër e rosa. O, flok t'i ki pas talasa, dhe qysh. Ha, flok talasa, ha, nëjse, qashtu se pa bitë në gjerë. Qere, para se me shku mi pagu e du t'nja boni faradeti, nja boni ashti i qëllojna. Ho. Qashtu, hajde në jem edhe ti, hajde. Fy, pas ke me nga knaq. Fy, kja i bjen edhe kja që ka me nga qëllu kërkun heq. Fyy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 y
Fy! Fy? Hajt më së vëna. Fy! Leti këto, hajt më së vëna. Këna me qëllu hamamin. Fy! Fy! Jo, fy, po fu! Janisi. Janisi, a? Pak e njoj në që dek qoma. Cila qomaj? Qoma a bibit, të mahollës pashme. O, po e rej ko ka dek, sa po më dhimet. E rej, valla moce jo t'ja u kon. Ani, që u kon? Moce jam ja, pse, qka po dog na unë ty? Pse, e rej, po dog këtë vetja? Edhe 100 vjet kur ti bëj, unë e kom e pjek, edhe gjithmonë futbol kom e qyrë. Isha la plasti. Shoqet e tua më t'i ka një stanat. Edhe qoma, shkoj me të qyqe vetëm. Moj qam, hisi ku në ravëtshme. Kur ditë nuk ka prit me një burvesh me ty, herë me një, herë me tjetëri. Psoj nana, dy bura i ka pas qoma? Jo, moj qfar, pa din qfar feme nuk on ajo. Gjithë mund burin e ka pas në gërbet, po ka prit gjithë mund me faqet bardë. Jo. Po ti vetë the, ojnon. Kush me tha? Ta një pikesh se vjallat, as ju vetë se ma mungis pas një lorë. Sa shkolla i shërdzu, haj zëtë runa. Oh. Ah, dynja, dynja. Qfar me dynja?
2-0 jam. Hebre, shake 2-0, shake, shake kjo, hej, hej! Uaj, kjo! 2-0, 2-0! 2-0? Po! E mi e që 2-0, e ku kushtat 2-1, dishka? Po, në bob, thash 2-1, se ish dek qoma. Rene, nuk thuhet 2-1, dever, dever het 2-1. Pa, një dynja, unë kujtova kështë dynja, pa të më rojnë fratë. E, që ka thot për qome? Non si kalzova që ishde e këqoma, e tha bol gru e mirë i shkon. Valohi, mirë o kom, bre ti. Gru e, atin përmendaj, e që t'ke piten e mirë, laknurin, kumullurin, kërlar me duqat, oj bëjke duqat, a besën që t'kënjaske, a mo piten e bëjke, skrrrrke t'ke, moz, moz, rëshit ke qoma, fjuushk, Rëshit ke qama? Po mëroj, pika dhe... Ty jën pas këtë rathtu me qama, na? Ojdu, ka dole bre ju qama nuk rëshit ke, po rëshit ke pika, se i qit ke qatë shumin ju që vëqë usil ke, friu, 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 a besën, ta vojnë s'ka pot nevuj. Komplet pika, në ku ka coj, ka pot zventu. A, pa, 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 a, qom, hebi, a, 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 Shka, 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 ma shpet, ma shpet. O, zë që që. Tiketa. O, bo, pantollat nuk ishin. Qishte? Pantollat nuk ishin jashtë. Ku ti pas ka marrë? Dikush pantollat? Ku ishin pantollat? Vëllon, ashtaj ka vjetë na i kosh. Mës ti pas ka marrë qama? Jo, qama o dek, shfar qama një qam tjetër. E ti, pra një bërë? Pantollat për kujtë i po t'i kjetën ka vime në ljombre? S'na pas ka ljombre, qas t'i kjetën. Ha, që ombre. Pantollat i mure, hajt nese, për kujtë i. Po t'i kjetën shka dhvyti, bre.